Ndal pak këtu përgjatë rrugës Lurës dhe është pjesa nga Kurteshi në Mërkurth, janë duke punuar me shtresat paraasfaltike dhe është punuar vërtet mirë, shumë mirë, por edhe me veprat e artit. Edhe këtu janë punuar në këtë tubin e madh, tubi sitor, quhet. Imagjino që tubër po vinë për veprat e artit. Mirë po këtu, po ta vëmë re këtu. Po ta vëmë re këtu, sepse du të them diçka këtu. Këtu është një atraksion natyror i jashtëzakonshëm. Dhe unë një herë do të bëj diçka më të zgjeruar, pra është një shpellë e madhe ku kalon lum poshtë dhe bashkohet me liqenin atje në Uran. Këtu ka qenë urë dhe është mirë të vihet një urë, mase Marianës edhe Mariana Graf. Mariana gjo pak, është gjë shumë e bukur, nga ato ura që ke bën në shumë vende, ato urat me drasa janë shumë të bukura, sepse kjo këtu do të bëjë shumë e vizitueshme. Pra dhe uroj që kjo të bëhet atje, dhe Mariana Shit është i kryer mrekulli, që po të bëhet dhe me shkallë, edhe me shkallë, kështu që unë ndala për tempo mbi të gjitha, unë du të shoh pak edhe se si po punohet atje. Ja ta ndjek atje si punohet. Duhet parë këtu ku kam levën. Ha? Parë ku kam levën, shëroj. Parë? Po, ku jema mrenë, ku jema mrenë. Kaloj. Po në këtë mua atë njëroj. Direkt e direkt. Pa prit për herë. Hajde reagenti po. Ja, kur flas për punë të mira që bën të rrugën e Lurës, janë edhe veprat e artit. Ja çfarë vepra, çfarë turbine. Tubi shitur. Po ja. Arriba, arriba. Çfarë vepra arti është, ja. Okej. Kjo është punë serioze që bën, kjo punë e jashtëzakonshme. Ku do vendoset kjo? Po, të që krim jo, që baba ki këta pytit. Jo, ku do vendoset atje sipër? Po më duhet të qipër. Te në Mërkur. Okej. Shkoj edhe të tani për te, pyes pak të djalin që nga Tirana, 25 vjeç, çfarë bën? Si jam ti? Leonard. Leonardi, Leonard. Qysh kur ke filluar punën? Çfarë bësh? Moshën që kam qenë në shkollë, Shkollë, çka ke mbaruar? për topografi, një topograf. Ha, topograf. Ja, po punon, pa në majë malit, bravo qoftë, atë pëlqen, pëlqen ky vendi. Po është shumë aty e bukur fakti. Natyra fantastike, se atë, e, që t'ja them pak, t'ja them pak, e di si nuk ka kuptim Lura pak të, kjo gryka e Selitës ose ndryshe paradhoma e Lurës. Ha? Po shiko, mu më bëni përshtypje kjo punë, unë mend që këto i merr një kashmë atje. Tubositër, ha? Po tubositër, po. Tubositër. Po. I punoni gjithmonë i keni i punoni. Po. Nuk është sepse unë kam pa duke punë shpesh herë nëpër rrugë shoh ato turbinat e vogla. Po që bën në beton. Po që bëhen në beton. Edhe në faktikisht po shoh tani këtu, ma e shoh si herë të parë në rrugët e Mirditës të paktën. A hera parë. Këto janë të sigurta, janë të forta. Që pasa nis ka shpejt me punu, më ja. E do vihet ky tubositër i tjetër që e kanë përgatitur ata këtu. Ja dhe hiken tani kjo ura, që ja kjo ura skandaloze që ka qenë si vetëm urë, nuk mund t'i thush. Shi si ato gry, atje dhe bëhet, ja, bëhet kalimi i ri tani, ja. Ja, si ja.